E qartë. Zoti Gashi, the pak më parë më ngacmove, takim për të shpjarë mëkatet, po si mund të shpjarë mëkatet një takimi fundit, në përfundim të mandatit? Po kjo është si kur shkojnë noda njerës, edhe thonë na ka që kishë mandat, im tentum edhe njëherë, tentuam të i parafrojmë palët, apo spaku ata, e kanë për qëllim të shkruajnë disa raporte. E shifni bërë sa djallëzorësh, të thotë më në fund e përpiloj një raport dhe në atë raport propozohet heqja e këtyre masave ndaj Po, do Kosovës. të flasim edhe Masat të për atë. cilat... Masa të Po. pjesme graduale, madje. Dhe Po, në këtë pikë të të lutem, pjesme dhe graduale. çfarë duhet kuptojmë në qëndrimin e Bashkimit Evropian, ë, se masa graduale pjesërisht duket se ka një rezervë shumë të madhe. Andaj Kosovës në tërsi, që zbesoj, andaj kryeministrit Kurti, me cilin ka pasur, duhet thënë, goxha fërkime gjatë tyre viteve, mbetet enigëm. Ma thuaj. Kryeministri Kurti, edhe Borrell, edhe Lajçak nuk i ofron as deri te femra për çështje të inteligjencës së Arin Kurtit. Por këto nuk janë çështje personale mes tyre. Do të thotë, këtyre ju ka kaluar koha, i është Nal Sahati para shumë viteve, para shumë decenjeve. Albini është krejtësisht person tjetër, është krejtësisht intelekti i ti, do të thotë, ndoshta edhe shpeshherë ata që mund ta kuptojnë. Por ideja është që Albin Kurti atje nuk e përfaqëson vetë veten, e përfaqëson Kosovën. Dhe nëse ne në të kaluarën do të kishim disa albina të tjerë, nuk do t'i vinte koha këtij albini të tanëshëm që të merret me çështje krejtësisht të dëmshme për Kosovën që i kanë bërë të tjerë. Është fare Ah. lehtë tani që të akuzojnë persona kushtimisht, po them albina të tjerë, për më E kuptuar kuptova. çfarë po flas. I kanë nënshkruar marrëveshjen vitin 2013-2015 dhe u ishin as servel, sa që në prizmin tim ata vetëm dëshironin një pjesë e tyre ta deshifrojnë se çfarë Serbia po kërkon, Pra meqense botoni ishin të kryeministri Kurti ka korruptuar. konflikt me ndërkombëtarët për arsye të marrëveshjeve të nënshkruara më herët nga albin të tjerë. Edhe Sigurisht, quajmë kështu se më pëlqeu kjo. sigurisht. Por shqo, edhe televizioni juaj që është shumë i respektuar, shumë i shikuar, shumë i ndikim, nuk është